Stina e dimrit pritet të rëndoj situatën epidemiologjike në vënd. Kras gripi dhe Covidit që tashmë kanë shenjat të ngjashme, mjekët më së shumti po i trëmbejnë qarkullimit të virusit respirator sinsencial. Ky virus prek më së shumti fëmijët dhe të moshuarit, duke shkaktuar komplikacione dhe pneumoni të rënda. Ashtu si Europa edhe Shqipëria është në alert ndaj RSV-s. Ekspertët tërheqin vëmendje ndaj prindërve dhe mjekëve të familjes për reagimin e shpejtë ndaj shenjave të para të sëmundjes. Ne kemi pasur raste dhe raste të rënda me virusin respirator sinsencial. Është një virus që prek fëmijët dhe të rinjt dhe moshat mbi 60 vjeç, por është një virus që ka një insuficiencë respiratore, sidomos tek fëmijët më drastike, të menjëhershme. Si duhet ta kuptojë një prind? Një prind nuk duhet ta lëjë fëmijën e tij derisa t'i bllokohet frymëmarrja. Është me një herë sa fëmija fillon temperaturë, ka koll, duhet me një herë që ta lidhi me mjekun për të parë që është një bronshit që mund të jetë i RSV-s, por që si do të evoloj, që të mos kaloj në një pneumoni të shkaktuar nga RSV-ja, sepse shpesherë pneumonit nga RSV-ja janë të pakthyeshme. Instituti Shëndetit Publik do të nisë testimet rutinë ndaj virusit të RSV, për ta diagnostikuar në kohë dhe për ta diferencuar nga Covidi dhe gripistinës. Sepse deri tani kemi bërë testim si pas rekomandimit të mjekut, pra thjesht për diagnoz. Duke filluar që nga dhjetorit, do të fillojmë testimin rutin për virusin respirator sinsicial, sepse e kemi gjykuar që është një patogen tepër i rëndësishëm dhe sidomos mund të shkaktoj format të rënda dhe vdekje tek fëmijët dhe të personat mbi 60-65 vjeç. Edhe dimrin e shkuar, virusi respirator sinsencial ishte në bashkëqarkullim me gripin dhe Covidin, por prekja e fëmijëve nga RSV apo dhe mbivendosje me viruse të tjera rënduan shëndetin e tyre, duke arritur shtrimet në spital dhe format të rënda.